Qytetarët shqiptar janë të shokuar nga ngjarja më e fundit në aeroportin e Rinasit, ku një grup kriminal demonstroi qartë me veprimet e tij që siguria në këtë aeroport është zero, roli i shtetit në garantimin e kësaj sigurie është sigurisht zero dhe reagimi i shtetit sërish zero. Reflektimi i shtetit mbas ngjarjeve të përsëritura her pas here, njëra me rëndë se tjetra në aeroportin e Rinasit, ka sjell që të kishim një ngjarje akoma më të rëndë se sa të tjerat. Pra, në vend të reflektimit, shteti ka zgjedhur dorëzimin e plot të shtetit dhe interesave të tij, krimit dhe kriminalëve. Qytetarët janë ndjer dje, po vazhdojnë të përjetojnë të njëjtin gjë dhe sot dhe në vazhdimsi, pra ndjehen gjithmonë më të rrezikuar. Ndjehen më të rrezikuar dhe pikërisht ku? Në atë pjesë të vendit, në atë pikë të vendit, në atë pikë territorit, që është aeroporti i vetëm ndërkombëtar i vendit, parametrat e sigurisë të cilit duhet ishin absolutisht maksimale dhe të pa diskutueshëm. Është porta e hyrjes në Shqipëri, është vendi ku mund të vinë që të vizitojnë Shqipërinë personalitetet më të rëndësishme të botës, njerëz i mundësi për transportimin e vlerave monetare të rëndësishme dhe shumë elementeve të tjera, dhe mbi gjitha do të garanton dhe sigurinë absolute, qetësinë maksimale dhe provën që Shqipëria dhe shteti i tij është një vend serioz që ditë garantoj maksimumin e sigurisë në ato institucione dhe në ato pika ku kjo garanci duhet jetë e pa diskutueshme. Imazhi i Shqipërisë ka psuar një goditje të pari parushme, e gjithë media botërore jo vetëm ka reflektuar me shumë shqetësim ngjarjen e djeshme, por ka demonstruar qartë edhe njëherë që kjo është një ngjarje shumë e rëndë, sepse shumë herë e përsëritur, dhe ku në vend të reflektimit shteti shqiptar tashmë i kapur, një shtet i mbaruar i kapur nga rilindja, shkon keq e më keq, dhe në vend të reflektimit shkon ka heqje e garancive dhe përgjegjësive, duke treguar qartë azi që siguria e vendit është në dorë të Zotit, apo mirë më thënë dorë të kriminalëve, po kurse si në dorë të shtetit, i cili ka detyrën e vetme t'ua bëjë jetën e lehtë dhe jo të vështirë atyre. Vendimi i marrë nga kompania austriake Austrian Airlines për të mos transportuar më ngarkesa me vlera monetare është një vendim i pa precedent, sigurisht një vendim logjik dhe i drejtë, po që ekspozon Shqipërinë si vend me insiguri, thashë një herë tjetër zero. Nderuar qytetarë, të gjithë ju keni pritur që dikush shkarkoj, dikush pezulloj nga detyra, dikush të arrestoj në vend pse i ka mënguar detyrës, po ju sot nuk keni asnjë zyrtar të shtetit i cili ngarkohet me përgjegjësi nga ligji që të jetë përpara drejtësisë e të ndalohet. Përkundrazi, shikoni qindra forca policie që ndalojnë qytetarë thjesht atje, to qoftë tek Unazë e Re, qoftë atje tek Bregu i Lumit, në mënyrë të pamshirshme dhe rrie, tregohet një egërsi dhe një mizori shumë e madhe ndaj tyre. Ndërsa siç e shikoni, janë të pafuqishëm, të pazot, të dorëzuar përpara katër kriminalëve, të cilët bëjnë çfarë duan në aeroportin ndërkombëtar të vendit, në vendin e sigurisë më të lartë. Pra ju është përsëritur qytetar, asnjë shkarkim, asnjë pezullim, asnjë arrestim nga përgjegjësit e kësaj pune. Ka përgjegjësi policia e shtetit, ka përgjegjësi aviacioni civil i Republikës, ka përgjegjësi shërbimet informative të vendit, ka përgjegjësi të gjithë aktorët, të cilët kanë garancinë e sigurisë, dhe kërkushi nuk përgjigjet. Dhe kush do të përgjigjet? Qytetarët pyesin, unë pyes, kush do të përgjigjet? Kush e ka këto përgjegjësi? Kush e ka këto autoritete? Por kjo qeveri, cilët ditët e cilës kanë mbaruar, ka vetëm për një përgjigje që kështu ndodhë në gjithë botën. Departamenti Amerikan i Shtetit na paralajmëroi qartë, e na tha që Shqipëria është bërë një bazë për aksionet e krimit të organizuar edhe për Amerikën, Amerikën Latine, Lindjen e Mesme dhe Europën. Mendoni më për Shqipërinë. Kjo ishte një provë tjetër që krimi i organizuar bën çdo doj, dhe përderisa rrezi aksionit të tij shkon deri larg
në Amerikën e Largët, Amerikë Latine, mendoni se sa e thjesht dhe sa e lehtë është të bëj çdo doj në një Shqipëri ku shteti është dorëzuar tërësisht përpara ti. Praktikisht kjo qeveri ka dorëzuar shtetin dhe krimi, kështu që është e qartë që edhe kryepërgjegjës i saj, i cili nuk ka folur deri më sot, sepse nuk ka ç't flas, se nuk ka mundësi dhe guxim shtetëror dhe kushtetues që të marrë përgjegjësi të rreth përpara përgjegjësve që duhet ishin për sigurinë e vendit, pas një ngjarje të përsëritur e të përsëritur, që përfundimisht i vuri damkën Shqipërisë përpara opinionit ndërkombëtar për një shtet inekzistent të dorëzuar. Dhe sigurisht qytetarët kaq pa sigurt nuk e ndjejnë më Shqipërinë si shtëpinë e tyre, po si një Shqipëri të huaj ku ndodhen pa sigurt edhe duke qenë të hipur në avion, pasi ju e dini që pasagjerët e avionit janë ndalur për orë e orë të tëra, ku janë bërë gjitha verifikimet, gjoja shumë sofistikuara, ndërkohë që kriminalët kishin marrë paratë, ishin zhdukur dhe si për herë gjurmët e tyre humbasin. Pra, përfundimisht e kanë përsëritur dhe përsërisë që çdo ditë që ky kryeministër e kjo qeveri qëndrojnë ato karrige dhe marrin përgjegjësinë për ta lënë vendin në dorë të Zotit dhe në dorë të kriminalëve, është sigurisht një ditë e zezë për shqiptarët. Po e përsërisë dhe atyre qeverisë. Është një ditë akoma më e zezë dhe më e rëndë për ta, pasi për të gjitha këto faje shumë të rënda për para vëndit dhe për para ndëgjegjës e shdoj qytetari, dhe përgjigje do tjetë shumë e rept dhe kërkush nuk do t'i falë.